I kam thonë për shkakun para 12 vjetëve që kam hapë lokalin e parë, një grus aty, një gjë, kemi gatuar si në shtëpi tonë, me atë pastërtin që gatuan në shtëpi tonë, edhe një ato gjellë në atë shtëpi. As duam të ndryshuam as i sen, as nuk duam modernizim as gjë, edhe suksesi im ka kënë aty. Po, te vendi, te tradita, te atë që ofron vendi. Se për këtë vjendit, për ndryshe rinë, si më thash, unë këtë vëre her pas here që kemi filluar gatuar njësoj ose propozojmë italianëve ushqim që ai e gjen në Itali apo gjermanëve, pse vjen ai? Vjen për këtë natyrën, vjen për këtë traditën. Dhe sidomos tani është momenti i traditës, i jashtëzakonshëm i vlerësimit të traditës. Do thënë, të tregosh ti momentin se si bagtit kthehen, verojnë. Është një nga mrekullit që jo çdo kush ka fatin ta shikojë. Përfituron kur ti je në makinë dhe shikon bagti, direkt do sjesh dhe i fotografon. Çfarë bën ti? Është fra. Por ndjesia që ti jep ose për shembull kur lindin kecat, kur shkojmë për qafojm, tan na buzqesh fytyra. Po. Shoh njerëz që kapin fëmijët e vetë në dorë, nuk e kanë atë buzqeshje kur kapin kecat. Është një gjallëse, është një diçka jashtëzakonshme. Po e vërtetë është, në fakt filloj me lidhimin me kafshën në atë mënyrë dhe këto nuk janë, këto janë, oh zot, paktite e gjithë Shqipërisë, domethënë. Dhe festa jote vjen në një moment të rëndësishëm. Ja këtë bëjnë keq këto fabrikat në Shqipëri, fabrikat e qumshit në Shqipëri, ushtofshin produktet shqiptare, po duhet të bësh fest që pastaj të afrosh publikut. Dhe a festën që bën ti, një njeri i cili di, nuk e ka bërë askush prej tyre. Dhe prandaj shqiptarët fillojnë të dyshojnë, edhe thonë, këtu nuk ka bakti, këtu nuk ka çoban, e fillojnë edhe bëjnë shakara me atë historinë e universitetit të çobanëve, etj, shakara, edhe pastaj në fund përbuzje për prodhimin vendas. Sa aty shkon ajo? Vërtej. Në fillim është gala, pastaj është përbuzje. Prodhimi i vendas dhe produkti i vendas serviret në këtë mënyrë. Prandaj kjo është një fest që nëse ka zë përsëri më trego pak, në të kundërt themi në një moment tjetër, se besoj festa ka pasur shumë momente. Festa ka pasur. Vazdojmë dhe i tregojmë, ama çfarë vendi? Ai flamuri aty shkon shumë. Kur valvitet në këtë lloj. Kam zë? Jetë kësaj feste, pasi janë të pare që një valle e grupit e tituluar Goca e Malësis në këtë sken të festës së Çobanit me një valle... Është se i shefele tonë ftyra të reja, 17 vjeqa, 19 vjeqa, kjo jep një knasiti jashtë zakonshme kur i shefta, sepse imagjino, dhe më thonë, me i këllë kjo brezi rije, mos mu i ngranu në këto aktivitetet tjila, s'kan me të mo, se pleqë të smunën me e pa mo. Ja, ti të regonë gjithë të vajzat të reja që kërcenjë, dhe mua më kujtohet kur isha tek ti, duke i kur ndalova, gjyrova një vajzat ju afer, më kanë gjerë në mëndje, ajo tha, do ikin në Itali. Dali. Pse do i përshet, ari isha shpje këti, dhe shumë, më pak, shumë, që të bëj këtu. Dhe kur shikoj këta njerës, ja, ke për të bërë këtu. Edhe punë, edhe fest, ke për të bërë këtu. Kam zë? Kjo e kujtë është si... Kjo është e Rugovës. E Rugovës, kam zë? Valja ma famoze, ma Rugovës. Mandalosa duhet të me registrime dhe këtu duhet të kem probleme me muzikën, po të paktën të shikoj kostumet. Se nuk besoj se Valle ka qenë live, është një muzikë e regjistruar. Qa kostume është? Është regjistruar, është tyre kjo, vetëm për këta. E di, po, gjithsesi. Okay. Të rang themi ne të YouTube-it. Ne jemi, ne do ju mësojmë gjithve si të mos vjedhësh në Shqipëri, se ne na ka mësuar YouTube-i. O, sa e bukur, vajza. Qa portret e shë? Pushka, të gjitha. Më thënë, erdhen gjithandej, mblodhe të gjithë. Si mblodhe, si u dhe shumë ko për ta bërë këtë punë? Ka një 3 mujë që po punojmë kështu, po mujën e fundit kena punua insektivisht. Ne në nëllë në një dy fenomene, në është të dhe pa si bam ne ato detyrat e shpisën regull për kohën e koncertit, po nuk përkoshin gjithë në një ko. Ishte ndeshja e Shqipërisë me Italinë, pavarësisht se ne dham live atë natë ditën e shtunë, po mi gjitha ishte edhe Bajrami, ditën e diele, e këta që erdhen nga Rugova, bani sakrifici, erdhen shtunën e marunat e performancën e tynë, edhe shtunën edhe dielen edhe shkun herët për Bajram, më këthynë në Rugova, po ashtu edhe plava gucinë,
kurse pjesa e trishit erdhen edhe të shtunën, atëherë pjesë fjeti aty atëherë erdhen masivisht edhe dielën. Erdhen edhe Vlorës, kishin ulëtu gjatë nga Vlora në Bog, edhe ata u kthyen për Bajram natën, vetëm kohë dreket edhe u kthyen. Po gjithkush erdhi me një qef e mrapa, atëherë mrapa tha do të kthehena prap, po aman na ban prap ti. Po ne do bësh edhe nisën domethënë. Po tjetër tash kjo është. Në kjo ishte thjesht era parë. Era parë, edhe kjo do bëhet, edhe do perfeksionohet edhe më shumë e më. Nëpërmjet kësaj do përçohet jashtëzakonisht shumë kulturë, zakonet tona do lidhet komplet me çka ka të bëjnë me zonën, me Alpet shqiptare. Pra Alpet është më nuk është bazë. Boga, ja, ajo që ti do. Ja, në Alpet. Do ka ndodhur në Bog sepse Boga jena i vën bishk që vin aty në Bog, por kjo është tamam ka lidhje me Alpet, edhe ministria e turizmi dhe kulturës se ka perceptua që është diçka jashtëzakonshme që zhvillohet në Alpe. Kam pas mbështetje shumë të madhe edhe nga ministrja e turizmit Mirela Kombaro, domethënë vazhdimisht edhe bile do ishte pjesëmarrëse edhe ajo, po çoi drejtoreshën e turizmit sepse s'kishte mundësi me ardhmë në atë moment. Kjo do jenë tradicionale për çdo vit. Çdo vit do jenë. Në gjithë kjo festë e malsisë e Alpeve Shqiptare, e bjeshkatarve Shqiptarë, do kthehet një festë të gëzimit. Është regjistruar edhe në atë apin e Ministrisë Turizmit, që ju të regon edhe turistave të huaj që zhvillohet një aktivitet i tillë, se ne patëm shumë të huaj aty. Po, të cilët do donin të vinin, po, me siguri. Erdhen në natën 2 orë, pan gjana shumë bukra, foto, çdo gjë. Jo, unë kam përshtypjen që shumë do donin të adinin që kjo do bëhet përsëri vitin tjetër, dhe të vinin, dhe pastaj kam përshtypjen që për të huajt është më e lehtë të jenë me çadra, të jenë me këto, ndryshe nga ne që duam ato, pak, jemi komoditet. Da, në komoditet, edhe çadra shumë e bukur. Shumë e bukur, po pak fytrot i eshe të zgjohesh ti në fyllin e bariut dhe me këmbanën e baktisë. Qa mrekullie, kam pak zë, kjo që ka, qa valle është në këtë moment? Kjo është vallja e Trishit, quhet, është malësisë malë, e zona e malit zi, po ajo pjesa e malësisë malë që është në malë zi. Atere, do duhet të më kaloj me figurën, për të më shkuar edhe pak tek figura tjetër, sepse kam nga të gjitha llojet e figurës gjiruar në këtë festival, do duhet të më shkoj edhe tek droni tani për ta parë nga lart, jo e pam nusën. Kjo ishte një prej momenteve që i pam. Vazhdojmë edhe të tjera. Ndërkohë, do duhet edhe të pyesja për bunën e bajraktarit, ka ndryshime, ke bërë diçka tjetër, çka ka? Buni i bajraktarit është, nuk e di kur ki kanë herën e fundit, është bërë restoranti i Mirfield tash. Është bërë restorant me pamje panoramike, është jashtëzakonshëm, jam në proces me bë edhe pak akomodim ekstra për me mbyllë si projekt atje. Pse atje nuk ka akomodim? Jo, ka akomodim, ka në rase të kujtohet kur ishe herën e fundit, ka do viletat e vogla, edhe ka edhe një 6 dhomë akomodim, po është miratu leja vitin e kaluar, do bëhen edhe një mini hotel me 14 dhomë dhe 4 vila, që edhe mbyllet si proces, edhe stop, edhe nuk lëvizet gjama. Po buni është gjaja ma kërkume ma, sepse aty vazhdimisht ka një kërkes ma të malë se të kula, sa si shumë lartë. Si ka më të fejmua, për që në shumë kula? Po, ja, zëgënisht po, ty të pëlqenë, se më nështë ka lomat e bukra, që po atje ka restorantin e bukra, atje duket se je shumë lartë, je i 1740 metra, vizio, kur jetu hangër buk, mund të ndodhësh se je nga Puka, jetu pa malet e Pukës, ndodhë që je nga Kuksi, jetu pa malet e Kuksit, janë 7 varkë male rreshtë që i shef, duke ngrenë mëngjesin o drekën. Ama, çfarë kemi ne? Ne kemi mrekullira. Kam përshtypjen që kemi filluar të bëhemi të vetëdijshëm për këtë që kemi. Mbase të mësuar edhe të varfër, duhet ta pranojmë, po edhe të padalse, s'kemë çfarë ta krahasosh. Sa më i varfër ti je, aq më pak të pëlqen vendi yt, se nuk e kemi se ta krahasosh kur je i padal. Sa më shumë të dalësh, aq më shumë i thua vetes, po pse paska im shumë se unë? Unë e kam. Nuk e di, si a ke bërë me njerëzit në vënd? Ke mundur të mbash njerës, të punë në klien? Unë faktikisht kam fillu të i mlelë nga Shkodra, destinacioni për gjithë mëgjes mleli staf nga Shkodra, deri në Bog, edhe i kthej edhe mas dite,
Kam edhe nga aty zonat për rreth, por më shumë e maj kam nga Shkodra. Shkodra, nga Shkodra që ven e vin. Se ven e vin, se rrin edhe flajnë aty. Ashtë taj koncepti që përnojnë 4 dit, rrin 3 dit. Kështë në përnojnë pak ma të sforcu më i fje. Kjo është ajo që është për momentin. Shpresoj që kanë më këthy, kanë me kuptua se çdo rrëp që punon, çdo njeri që punon në Greqi, në Itali, gati rrugat tona, kanë shku gati kamajerit edhe me i bakshishe me një gjanë, po shkojnë 1.000 euro. Shë 1.000 euro me i marrë të saktat, pa prejkme, me qunë shpi 12.000 euro në vit, një punëtori mirë, është, nuk është keqë, po 7.000 euro në vit parë gjutë gjanë, se atë hanë, atë pinë, atë ikonë, të tana gratis, të gjanë. Po më shku në Londër, ku kam jetu një 27 vjetë, nuk të projnë as 2-3 euro. Masit pagush qëra në shpis, masit pagush transportin, masit mas gjitha, kësho, jo japë me garancit plotë këtë. Ai që punon, po ai që investon, ngelet në i lek në fund? Ai që investon ka dy gjana. E para, ka si të satisfakcionin, sepse për mua është kur shoh njerëzit që kënaqen jashtëzakonisht shumë atë, unë kam një satisfakcion pa. Tashi në rast se ishim treguar i fije businessmen, do i kishim investu lekët në Londër, do i kishim 2-3 fishua. Po atë knasin shpirtërore që një sot nuk e kam. E kam zgjidhur atë knasin shpirtërore të parë, domethënë lekët aty janë, domethënë asgjë s'ka në rregull. Fëmijët e mi aty do i kenë, por shpresoj që të mendojnë edhe të tjerët në këtë aspekt, edhe të tjerët kthehen, sepse po marrim shembull Bogën, Boga mund të kenë 50 shtëpi të mbyllur në kyç. Të mbyllura. Un kam kërkesë jashtëzakonisht shumë për dhoma, e për vila, e për edhe për ato dhomat e tyne, ato shtëpijat e vjetra janë shumë fantastike, pra. Pra, edhe ata duhet kthehen, vetë ç'ti bajnë ato shtëpi, domethënë hapin dyr, si thon kështu. Domethënë kjo është ajo që kërkojmë, jo për jashtë, por për të gjithë zonës. Pse vërtet, domethënë ti i ke plotësuar kapacitetet tua duke pas dy hotele të mëdhenj praktikisht? Janë plotësuar, Boga ka nevojë sot për 1000 dhoma. 1000 dhoma. Sot që flasim. Sot që flasim. Do më thanë, sepse ka kërkesa tjezo nga grupet të mlaja. Ka njerës, kam kërkesa, dojnë me ardhë, me bëndë dasmat në bogë, me 200-300 vetë, po ata dojnë me fjetë, me nejë 3 ditë në bogë. Duan të bëjnë dasmat, se ka dhe këtë? Pa tjetër, do më thanë, është dasmat me bëndë mestmaleve, me bëndë recepcionin të buni barektarit.